Serbët janë të ikë për veriut, jo, sepse e kanë zort për shqiptarve. Jo, janë të ikë sepse nuk janë të pajtu. Ka zor politika. Me elitën e cilën e kanë ndërtu kabineti i zotërisë Vuçit. Me laperat e cilat e kanë kry fakultetin për dy natë, e cilat e kanë magjistru për një muaj, edhe doktoru për 6 muaj. Ajo është. Zoti Krstić, që qytetarët e veriut të Kosovës janë pengje edhe të Beogradit edhe të Prishtinës, të politikës në dy anët që asnjëra janë veç janë viktime. Viktimë, po pra pengje. Asgjë më tepër. Ajo është. Zhurtve. Po. Ata janë viktimat e të dyja palat. Edhe Beogradit edhe Prishtinës.